Çdo vit ne organizojmë Halloweenin në shkollën amerikane, nxënësit të vegjlit, duke filluar nga 2 vjet deri në klasën e 5, shkolla fillore. E organizojmë këtë event që gjithë së bashku me prindërit, do thotë inkurajohen që të veshen me kostume të ndryshme, edhe gjatë ditës kemi aktivitete të ndryshme, duke shkuar në klasa të secilit edhe duke performu me veshjen dhe dukjen e tyre. Prindit ashtu dhe nxënësit i mi presin shumë këtë festa edhe janë gëzushëm të hareshëm, janë begit përkushtushëm për me i miu përmbajt temave të cilat që kanë të bëjnë me festa. E ndjëra ndërto është, si që po eshin edhe sot, festa e Halloweenit. Shkolla Amerikane është një për shkollave ndoshta të veçanta në kësaj përket Prishtinës, që organizohen gjatë tër kohës për çdo festë dhe për çdo eveniment që ka, dhe më thonë, në shtetin tonë organizohen. Neve si prindim shumë mirë se në këtë formë fëmijë tonë përveç që knaqen, me këto lojra fëmijë tonë edhe zhvillohen, dhe më thonë si të jenë dhe kreativ dhe si të zhvillojnë pjesën e tyre kognitive përmes lojrave dhe aktiviteteve. Mua më pëlqen shumë festa Halloweenit. Si çka je bu sot? Unë jam bu si ghost, po vesh i kam që të nalë, së së jam bërë si gëgjo. Më shumë pëlqen festa Halloweenit, e kom dhe një moskë më bu si kur që kë pi filmat frekshme, është gjikso edhe kom morë një pitë si kë për flëk. Mu shumë pëlqen Halloweenit se mund shme morë bombona edhe një ditësëri me qokë dhe familje në të vetë. Mu pëlqen festa Halloweenit se kur të vishna frekshme edhe më nga mitu të fmitë. Për shembull, kur shkojnë ato në tutje bam, edhe ata në ata tutën shumë.